Alo! Alo! Cu Iu Cișan. Ce që ta mi sot kthejma pi Dubajt me dërshuke, me dhe? Dole atë restoran të pi do kafe. Hajde se po të prasë të mu bishopi se diçka mu ka prish telefoni, po kam probleme të mu ka që regullu diçka. Këtu po të prasë, mu se va na. Shka e gjeta telefon drishit. Haj, haj se po mi. Haj. Në regull, u bo, hajde këtu jam. Po me i të bre, dhe nisa shtu të pritune? O, pe të bojt, me se e morë, në unë një kosha. E në kanë zbrit e replonat, në Turki, në rane, pa zëmbje, shka dre si e gjithë ki telefon? Nuk e di së të mbo me nëzhe unë isha me ty, më duft më arë me prunë, më bishop që të me këshu të qarë shkuna, ma shtirit këshyre, hajde këshyre, së shtu mbo di shka rahat? Ku, hajde, da që në hëmë pare të mjeshtë. Që shjeve e në eshtër, a një rahat, a petë jam mëna i asoj dite, që ja po të blej telefon, soj qikës. Ja blej ta ka 13 dreqit, si ka asë 6 mujë burë, zdi shka u bo, po të të spërnihe, ta shka ka u bo. Paskaro për tuk, i paskaro. Po thua? Shka ka mujtë me gjithë dreqin? Mikrofonin më janë rrujtë. Po thua? Po janë rrujtë qëtë mikrofon, së kushtar e ranë? Mikrofonin me 50 ja u bojnë. Pas dhe tëra për të nërej mikrofonin. Po këtine ka dojnë për mu da se ka të mash. Ku më brej dujnë burë, si ka 6 muje, ku më brej? Mu da po tash a dojnë 5 litrë moksi, edhe ju kësha këshilu, dhe më tonë, në morë 5 litrë moksin, e ki vetëm me 100 euro në mujtë i pagu, nuk e pagu në krejtë për i herë, e kemi me kjeste, kemi bonkë ndoa, kjo është një bonkë, dhe më e të lajë mundësën, me morë me kjeste, edhe i pagu në mishë ka 50 apo ka 100 euro në mujtë, edhe po në nusëm me 5 litrë moksi. Pas me për maks? Po. Pa i minjëra me këtë drejtë, visë e këmë lebur, po më kushtën? To, edhe këtu me jam nëllëm, na. Ja bom një minës dhe më këtu një 300-400 euro. Po? Edhe ja bom 5 në i promoksin edhe bojnë më rrishe dhe më hapë. Që më në mja u pru? Ja, që ato po du. Strejt në drejtë që i këka, zi minjëra që kë... Ja, që ato po du. Kumbre po e visë tableta drejtë që s'fa ka pare, 1600 euro tableta 14, ta shpëllit pas mes. Po ta shka dali ri, edhe kejtë shoqet e mija e kam li, po do më thamën të mirë, po do me majtë, mu du me ma bli, unë nuk me interesonë. Hajde Veran, se në është tine zekrë. Krasu e tash, do ma, telefonin është dukat, edhe nusën e paske dukat. Se kam nusën. Bleja, arne, dashmure, apo sha e ki, bleja telefonin që kjo është telefon dukat. A muj me pavis pak? Valoj s'ki shasëm. Valoj mu pun pëlqarë. Nuk t'kisha thonë, në resht në janë që të dvjetri ti, më gëmë që më thamë, pas me që ja dollë, po që ta seria por, po thuj, nuk janë shumë t'i dushu. I presim serin e dytë, edhe liruhen pak? Mu liru po, mu liru liruhen pak, po kjo shumë i mirë. A mu po më pëlqan që kë? Mu të më pëlqan që kë, vëlla. Nuk kam qa me t'bo, po punën jashtë, edhe po dëmë femën të mirë, edhe po më qëtë të qalëm jo kështu jashtu. Unë e po du që ta, po punën jashtë në Gjermoni, për që e të punu? A i të punu për mu, a për kanë? Edhe si shoqit e mija, shoqit e mija ka 5.000 euro që anë të guqit i një telefon 5.000 euro max, s'po ta mërmenja po dhimet me ma blinë. Po edhe po më dhimet, po thujnë që qita kotësat, 14-at janë matë mirë së këta. Seria porë, në rëfshka për thamë, nuk kom jem e bletë parën seri. Seria porë nuk është. Po thoi që së është fërë të livdushme bre që këtë 5-meqet? Ja da 5-meqet bashkë i maj mirë është. 4-meqet të mdukën më të furtë, shka të mërmenja? Mirë, 4-meqet promoksin është shumë i mirë. 4-meqet promoksin është shumë i mirë. Ja, që ja përshet? Mu shky 5-meqet që po më pëlqenë. Jo, valla, unë e po du qita, nëse dënë me kanë me mu blema, nëse jo, kalzo edhe i këputën senet qëto. Jo bre, për i telefon një putë senet me tyja, kur hish. A ka bërë nëj... Një vetë garancja një ka. Një vetë garancja në drejtë, ja. Një vetë garancja një ka komplet. Një vetë garancja një ka. Muna me mu shkullu dëpërën garancioni. Qëfar ofertë të thua ka? Kem ofertë, dhe më tonë, merë iPhone 14, paguj vesh 55 euro në mujtë. Po? Merë iPhone 15, paguj vesh të 150 euro në mujtë. Ta shpo dëfë ka unë e mi pagu 150 euro për këto? Po, në mujtë. E me këthy këto? Me këthy këto, këto muna me amur dëmonë për 300 euro. Që, anaj Rosi, 1600 e kompletet e, a komplet? Po e ke blej, po kur e ke blej, këto dhe më këti i ka dojnë... 6 muja! Po i ka dojnë muja, da. Ta shka orë 5, më i që 5... O, më se më gëset naj Rosi këta!
Unë po du me vrit shto. A peshet, që shta mu linjete, 1600, ka me shteri, ta shper 300 me ma bli. Ani, ani, që shto shteve që... Unë po kam qef qito. Hej! Ty gjithë dikosh për ti. Pes da kita. Një mama bre pak, te bli, kjo ka pare, po du me bli 15 për maksin. Një mama, unë e bëllë për thëmën, po du me bli qito, ti po thu 4 meqin. Ti një mama pak, zi kjo qenë ka pare, kjo farë që qonje. Më stani një të që tash si dhja në në kam e thonë, edhe mërë pas me i promoksin, edhe është me të një kamera, kjo ka kalit mojt, atë më ka të me i që në tash të unë kam, ti mërë pas me i promoksin, edhe nuk është orë për nako. Na që të tipi blina, se imi, na po njimi shumë krenore dhe shumë mirë ndaj të edhe, unë po du me bli pas më dhejtëshin, pëse mësë me blima si ka pare. Okej. Okay. Kjo sa më del me tjetër kërën, ajsa ma mirët ma blinë mu telefonin. Unë e di që kjo kur gjë nuk ka. Se po, mësaj... Në Gjermania, po në Shëtina, më vike kesh me tonë që nuk ka kjo grancë një vetë, dhe mund, po e disha që nuk i ka puna mikrofoni. Jo, në veç më që më ka bu marak që ka dollë 15 për maksja dhe po du me blite, jo se kjo nuk ka kur gjo, është shumë në regullë, është shumë mirë. Po, jo nëse ki grancë një vetë e për shumë. Na jemi shumë të noqën të jo që pi blejmë telefonat edhe jemi shumë krenuar dhe punimi shumë rahat, komod. Unë veç që më ka bu marak me ma blej 15 për maksjen, për që ata është të punu, bile le të ma blejmë. Po, që të ashtë të vjenë, unë kam i thonë edhe kam jabu mundësin edhe me keste. Okej, okay, faleminderit. Kjo është jashtë, do më honë të i pagun, për shdo mu i pagun kavazët, e rrëdhe me stani. Në regull, unë veç që po kam qef me bli pas me të promoksen, edhe s'po du me lëshu pe, një mama edhe ti te bli, se kjo është qenë me të ma blinë edhe pse i ka krej. Si të janë, si të janë, si të janë, si të janë, si të janë shumë të mirë, me grëbeqorë, në mësë i posë grëbeqorë, na nuk kemë shumë e mojë. O, se një tja ato si unë se s'full hesh. Bo, loj, grëbeqorë janë shumë mirë, kam shumë respekt për gjithë, edhe mësë kohon grëbeqorë, na do më vizhë dhe të më shenë të gojë. Jo, po, që ashtu është, po, ne po foli për të se e një ma mirë sone, se ti nuk e një sigurone. Vist, po du me thonë që gjithë qysh bënë të mëndshme se po du me bli 15 për maksin të jo. Unë, tash ja bëjë mundësien tina, mëse kjo nuk të ka defekt, absolut. Unë e tina kam ja bëjë mundësien, dhe më hojë thonë që rë 500 për të në zihi, edhe mërë dhe më 15 për maksin, ja bëjë në një zihi dhe të më hojë, që s'ko garancia një vetë, edhe me të anat e bëjë, s'ko që orë për në. Se kesh në telefon që të dhe drejqen e më firëm dhe biznise dhe. Shka a vetë dësë tjera? Po, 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 edhe 200 euro. A përna në rejtë vjetëri? Po, edhe 200 euro, jo. Vjetën për nëllëm na këtu, dhe më thonë, edhe 200 euro si ishte ta masorë, edhe 200 euro për të jeki, dhe më për 500 ta nëllit vjetërin. Po? Edhe ishte në njësë 1500 euro dhe u kripu në amër 15 për mëngës. Shka e epizod për 15-ën? Po, 15-ën, kjo është dhe më thonë telefoni më i mirë që egzistan është 15 për mëngës. O, nuk po më dhejmen pare, po nuk për livdoj serin e pare 15-ën. O, a i livdoj dhe shumë i mirë, po ju grëbëqorë të jeni pak të amasorë, se ju jeni shumë të mirë, po jeni visi jeni të amasorë, pak mësë për të amasorë, kërë dertit qike, bënja telefonin e mirë se javli. Ja, ja, hajt, bënja që është përthu të eve, shajt. Na ta shi ja bojnë aksionat, dhe më me garancian, me të tana të kodë më tonë dhe nuk po të loshe, më nuk del dhe më telefon maj mirë se kës del. Hajde, hajde, që po prejtë, mësë ma prëshqivin, gjithë po gjenë arsye po tirë, dikush vesë mësë ma prëshqivin. Jo, bre, hajt, mere, mere, mere. Mere telefonin të edhe hecë, mere telefonin kë në e pore. U kry. Fajtë ndiri, të kry. Unë veç pe provoj, për këshyra po bënd t'i thirit shpis, të këshyra është në regull, edhe është dhe gjë okej. Okay. Falim ndiri, për prajt. Falim ndiri, për kërë, hajt. Hajde, falim ndiri, për po. Hajde, Shko pizdat që brevur, një mama pak edhe jam mishteri ju t'i regull. Unë kam ata mundësu dhe më hëndë ty. Me kadal, me ko që e kam vish njo, fet njeri. Po 3-4 femna i kam pëvi për blejt e tela për për mangull vreran, më hëndë brevursës, si kam milionat, atja për kujtën në Dubajën po për imera. Që në lehtë është të pastru e burë? Po, unë me lua t'jen Dubaj e burë. Po qëfar Dubaj e burë më kajtë tona, që në lehtë në Gjermani, që në lehtë në Kosru? Ta bujna me pjesë kërë këtë të më, mbesh ka 50 euro kemi pagun mujtë, edhe në t'i kia të losha më. Hajde ndërru, edhe 200 euro mi jetë ndurë, edhe po e jetë telefonin. Për lëshë, dalë jam marë telefonin. A dalë? Ma dalë, po, mo më rebur më së burë, do kam pore së. Pa kam famën, edhe kam që me pua samën, po du t'ja pje telefonin, du t'ja pagu telefonin. A mi 200 euro, jo, duhet e mora telefonin. Po, po, zotin, nga, po, zot, për të vejme së më karit, nga. Edhe pa duhet në plus gratis ja buna, krejt ja buna gratis dhe më karit. Po, burë, në zot, për të vejme së më karit. Ka me t'je lonë, prej të vishë dy dit. Një lëvë këmë arë një vëkuf, si t'me blete one, plej është, e ka këshyrë, pa e qitë lëvë për me shqitë, nuk e lonë, vishë më së më karit, me t'fri telefonin. Nuk e di, unë ata bje lëvë për në e sa të lojaran. Beber, për të baj burë, për të ja besë, nesën, do në e të sahatë e t'i bi, porë.
Nesta kam e shit ju. Hajde pra. O kry. Hajde pra. Vesh më sëm kërrit burë. Ja, ja, me sarin. Hajde. Hajde burë.